Ma ky është edicioni qëndror I lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, titullit kryesor. Banka e Shqipërisë apel qeverisë shpëtoni ekonominë duke rritur investimet publike, sipas guvernatorit Seko, politika e fortë e konsolidimit fiskal po ndikon negativisht tek rritja reale. Opozita të rriqet nga vendet e rezervuara për reformën në drejtësi, por propozimi mbetet sërish brenda nenit 88. Prokuroria e Krujës vendim për të sekuestruar të gjithë dokumentacionin e kompanisë së sigurisë që shoqëroi paratë drejt aeroportit të Rinasit. Prokurorët presin nga policia planin e masave të marra pas ngjarjeve terroriste në Turqi. Kryetari I Bashkisë së Tiranës Belia e kritika të ashpra për mënyrën e ndarjes së fondeve të Bashkimit Evropian, nuk I marrin ata që kanë nevojë, por ata që shkruajnë projektet. Gjykata e arbitrazhit refuzon apelimin Skënderbeu pezullohet për një vit nga Champions League. Një ndeshje e rallë futbolli po zhvillohet në zemër të Tiranës në stadiumin Selman Stërmasi mes përfaqësuesve të qeverisë dhe bashkisë me përfaqësues të trupës diplomatike në Shqipëri. Ndeshja që ka nisur në orën 19:00 shënon deri në këtë momente edhe golin e parë të shënuar nga pala shqiptare me autor Eduard Shalsin I pasuar me dy gola të tjerë nga skuadra ambasadorëve. Ambasadorja e Bashkimit Evropian Vlautin ka zgjedhur të jetë trajnere ambasadorëve. Kapiteni I skuadrës së qeverisë është Bledar Çuçi, ndërsa për skuadrën e diplomatëve kapiten është ambasadori austriak. Ndërkohë pra të ndërruar e miqë, ndeshja në këto momente ka shënuar dhe rezultatin e ri është barazim 2-2. Këto pra janë dhe imazhet e ndeshjes së rallë që po zhvillohet në stadiumin Selman Stërmasi në Tiranë mes përfaqësuesve të qeverisë dhe bashkisë me përfaqësues të trupës diplomatike në Shqipëri. Ndeshja ka nisur në orën 19:00 dhe golin e parë ka shënuar nga pala shqiptare Eduard Shalsi. I pasuar me dy golat të tjerë nga skuadra ambasadorëve. Banka e Shqipërisë lëshon një apel të qartë për qeverinë shqiptare duke I kërkuar të rrisë investimet publike me qëllim stimulimin e ekonomisë. Në daljen e përmuajshme pas mbledhjes së këshillit mbikëqyrës të bankës, guvernatori Gent Seko duke argumentuar se politikat e forta të shtrëngimit fiskal po ndikojnë negativisht në rritjen ekonomike, Seko raportoi se qytetarët kanë ende pasiguri edhe pse ka shenja të përmirësimit të konsumit dhe investimeve nga ana e tyre. Problemi vazhdon të mbetet kreditimi, edhe pse bankat kanë ulur interesat e kredive duke reflektuar politikën lehtësuese të Bankës së Shqipërisë. Konsolidimi fort fiskal që po bën qeveria nëpërmjet shkurtimit të shpenzimeve po jep efekte negative te ekonomia reale. Banka e Shqipërisë argumenton se rritja në pjesën e parë të vitit është shmundur nga investimet private të biznesit dhe qytetarëve, që po japin shenja gjallërimi, ndërsa investimet publike dhe eksportet po bëjnë efektin e kundërt. Ekonomia shqiptare ka shënuar rritje në gjysmën e parë të vitit 2016. Kjo rritje duket të jetë mbështetur nga zgjerimi I konsumit dhe investimeve private, ndërkohë që përkeqësimi I bilancit tregtar me jashtë dhe suficiti buxhetor I krijuar gjatë 6 muajorit të parë të vitit, kanë vepruar në kahun e kundër. Kreu I Bankës së Shqipërisë I kërkon qeverisë që të rrisë investimet në pjesën e mbetur të vitit për t'i dhënë stimul ekonomisë. Të dhënat e Ministrisë së Financave tregojnë se për 5 muajorin, investimet publike u realizuan në nivelin 78%, ndërsa suficiti në buxhet nga shkurtimi shpenzimeve dhe rritja e ardhurave vlerësohet në rreth 18.2 miliard lekë. Në përputhje me projeksionet buxhetore, ne presim rritjen e tempit të shpenzimeve publike dhe ngadalësimin e tempit të konsolidimit fiskal gjatë gjysmës së dytë të mbetur të vitit 2016. Megjithatë, Banka e Shqipërisë gjen me vend të rrethëksojë se një shpërndarje më e trajtshme e shpenzimeve buxhetore do ndihmonte në uljen e luhatjeve të aktivitetit ekonomik dhe të tregjeve financiare. Edhe pse investimet private janë gjallëruar, e ardhmja mbetet ende pa qartë pasi qytetarët dhe bizneset kanë ende pa siguri. Banka e Shqipërisë pret një rritje të kërkesës së brendshme private edhe gjatë gjysmës së dytë të vitit 2016. Megjithatë, besimi I biznesit dhe ai konsumator mbeten të luhatshëm, çka ilustron pozitën ende të pakonsoliduar të kërkesës së brendshme private si motor I rritjes ekonomike.
Politika lehtësuese e Bankës së Shqipërisë nëpërmjet uljes së normës bazë është reflektuar nga bankat me reduktim të interesave të kredive, por kjo nuk ka mjaftuar që kreditimi të dalë nga ngërçi. Aktiviteti kredituës mbetet ende i zbehtë, e pastruar nga efekti i pastrimit të kredive nga bilancët. Kredia për sektorin privat regjistroi një rritje vjetore me 2.5% deri në muajin prill. Si rjedhoi, rigjallërimi i kredis bankare mbetet para kusht për një rritje të qëndrueshme dhe afatgjatë. Guvernatori ka analizuar edhe efektet e Brexit duke garantuar se ekonomia shqiptare nuk është e rrezikuar. Gjithsesi, në rast të përshkallëzimit të situatës dhe ndikimit të ekonomia evropiane, Banka e Shqipërisë ka marrë masat me skenar konkret për të ndërhyrë. Opozita dhe majoranca janë përfshirë në debatet e ashpra dhe akuzat të ndërsjella sa u përket banesave sociale në Këshillin Bashkiak. Për të gjitha detajet, ne do të lidhemi në këto momente me gazetarin Manjola Hasa. Manjola, të përshëndes. Anjula Mirëmbrëma, në fakt nuk pritej që për çështjen e strehimit, bonusit e strehimit dhe në anën tjetër shpërndarja banesave sociale për njerëzit nevojtë që kanë aplikuar për të përfituar këto banesa të shkaktonte debat. Në fakt ka qenë një pyetje e këshilltarëve të djathtë e Mateos Paus drejtuar kryetarit të bashkisë Tiranës Erio Veliaj, nëse në këtë listë të përfituesve si të bonusëve të strehimit po ashtu edhe të banesave sociale përfshihen zyrtar apo drejtues në institucionin e bashkisë së Tiranës. Dhe zoti Veliaj i është përgjigjur se një gjë është e sigurt që në të nuk janë përfshirë emrat, pra personat, vrasit e 21 janarit, siç tha ai. Ju ftoj të ndjekim një pjesë të debatit në mbledhjen e sotme të Këshillit Bashkiak. Ka një dozë ligësie ku për çdo gjë, nëse ke diçka thua troç, i edhe në komision dhe thua, dhe urgjent ta heqim. Po kjo ligësia tani që të nxjerrim dhjam nga pleshti. Kjo është e ulët në çiksi stil. Pra na thuajnë, nëse ka njeriu, burim ta heqim. Po tani të mbajmë peng të gjithë, që ne të bëjmë me sikur, edhe ashtu, na thuaj, kush është urgjendikën, kaq. Shpërbleshin gardistët që vranë me plumba në mish. Këtë me plumba në mish, banesë sociale, kjo nuk ndodhë. Gardistë që kanë vrarë njerës, banesë sociale nga dura ime s'ka për të marë, asë nga kjo bashki. Zvëndës ministra, deputet, që janë shqepur duke abuzuar me kredit e buta, sa t'ja mund të zdo marën. Akuzon për element që janë jashtë kësaj sale. Akuzon për element që janë njashtë saj sale. Përmend element ligjor që për fat keq në analfabetizmin e tij institucional, nuk e njeh që qoftë një ministër, deputet, zëvendës ministër, mbi bazën e kuadrit ligjor ka patur të drejtën të trajtohet me kredit buta. Është ligjore. Dhe kjo nuk mund të përdoret si argument për të hedhur balt. U bllokua politikisht bulevardi dhe sot e përmend. U blokuan dhe shumë elementë tjerë, fondet e zhvillimit dhe gjitha, dhe sot i përmend. Pra ja kam thënë dhe herë tjetër, ai zotri është mësuar që ti mas të gjithë njerëzit e tjerë me metrin e tij, dhe kjo është fatkeqësi. Mbledhja e Këshillit Bashkiak ka përfunduar, ka zgjatur vetëm 3 orë, gjithashtu ka pasur akuza nga demokratët në lidhje me disa projekt vendimet. Një nga projekt vendimet e kundërshtuara është ajo e task force-s për regjistrimin e administratorëve të pallateve, parë nga demokratët si një formë që cënon të dhënat personale të individëve, pra të qytetarëve të Tiranës, dhe do të shërbejë vetëm për krijimin e një liste emërore për personat që janë afër të majtës për të identifikuar sipas Partisë Demokratike votuesit e Partisë Socialiste. Demokratët kanë kërkuar gjithashtu në Këshillin Bashkiak më shumë informacione mbi master planin për zhvillimin e zonës së liçenit që parashikon gjithashtu ndërtimin e një piste vrapimi. Gjithashtu një nga çështjet e diskutuara ka qenë ai ndërtimi të parkimit nëntokësor për 300 vende, ky është kapaciteti, një parkim nëntokësor parashikuar në sheshin Skënderbej, një parkim që pritet të ndërtohet kur ky shesh të kthehet në pedonale, dhe sipas të djathtëve duhen më tepër informacione, sepse një parkim nëntokësor sipas demokratëve cënon cilësinë e jetës së qytetarëve dhe ndot ambientin. Manjola, të falenderoj. Faleminderit juaj. Banka Botërore e lidh numrin e lartë të aksidenteve në vendin tonë me investimet e ulta në infrastrukturën rrugore. Gjatë një konference mbi standardet e sigurisë rrugore, përfaqësuesja e Bankës Botërore, Tasin Sayed, u shpresë në krahasim me vendet e rajonit, Shqipëria ka nivelin më të ulët financimit për mirëmbajtjen, ndërsa theksoi se problem për aksidentet mbetet edhe sjellja e drejtuesve të automjeteve. Ndërkohë, ministri Edmond Agjinasto u shpreh se vitet e fundit janë rritur investimet, por ngriti si shqetësim dëmtimin e sinjalistikës rrugore.
Aksidentet e shumta rrugore në Shqipëri lidhen direkt me investimet e pakta në mirëmbajtjen e rrugëve. Përfaqësuesja e Bankës Botërore, Tahsen Saje, duke folur në konferencën mbi standardet e sigurisë rrugore në Bashkimin Evropian, tha se Shqipëria duhet që të rrisë shpenzimet për infrastrukturën nëse do që të ulë numrin e aksidenteve. On an average, Albania spends Mesatarisht, Shqipëria shpenzon 3.000 euro për mirëmbajtjen e 1 kilometri rrugë në vit. Ndërkohë që shumë shtetet e rajonit shpenzojnë 5.000 deri në 7.000 dollar për kilometër. Investimet mbeten të pakta, në një kohë që qarkullimi i shtuar dhe sjelljet e gabuara të drejtuesve janë rritur, duke shkaktuar më shumë aksidente. Shqipëria shpenzon vetëm 8% të buxhetit për investime në rrugë, dhe kjo është vetëm 30% e asaj që duhet. Ministri i Transporteve Edmond Haxhinasto deklaroi se janë shtuar investimet kohët e fundit, duke ndikuar në uljen aksidenteve, por si pas ti, problem mbetet sensibilizimi i qytetarve dhe dëmtimi i sinjalistikës. Shumë të mëdha në kuadrin e përgjithshëm të mundësive, pasi në njërë optimale, sinjalistika jo dhe investimet për sa i takon sigurisë rrugore duhet të ishin shumë herë më të larta dhe në mënyrë të vazhdueshme. Mund të them që këto tre vitet e fundit, duke pasur parasysh trajtimin prioritar të sigurisë rrugore, janë realizuar rreth 30 milion dollar investime. Në përfundim të konferencës u prezantua një raport ku binte në sy fakti se Shqipëria kishte numrin më të lartë të vdekjeve për numër popullsie në krahasim me vendet e rajonit. Konferenca mbi sigurinë rrugore u organizua me mbështetjen e Transadriatic Pipeline. Reforma në drejtësi pritet të dominojë diskutime që nën sekretari amerikane e shtetit për Europën dhe Eurazin, Victoria Nuland, do të ketë me zyrtar të lartë të qeverisë shqiptare dhe politikës në vizitën e saj më 10 Korrik. Vizita e Nuland vjen disa ditë pra datës së paracaktuar pra 21 Korrikut për të miratuar reformën në drejtësi. Në agjendën e publikuar në faqin e departamentit të shtetit, thuhet se gjatë takimeve që Nuland do të zhvillojë me drejtues të qeverisë, drejtues të partive politike dhe shoqërisë civile, do të diskutohen rreth çështjeve rajonale duke përfshirë edhe reformën në drejtësi. Shtetet e Bashkuara kanë investuar shumë në realizimin e një drafti për reformën në drejtësi, ashtu si po investohen tani për të bërë që palët të afrohen drejt kompromisit. Leadershipi i Partisë Demokratike ka deklaruar se ishte në komunikim të vazhdueshëm me Departamentin e Shtetit për çështjen e reformës në drejtësi. Në datën 10 Korrik, Nuland pritet të ketë takime edhe në Kosovë, ndërsa më 11 Korrik ajo do të jetë në Maqedoni, ku duket se do të diskutojë për nevojën e zgjidhjes së krizës politike dhe do të shprehë mbështetjen për zyrën e prokurorit posaçëm dhe krimin e kushteve për zgjedhje të besueshme. Ndërsa në Beograd, ajo do të diskutojë për dialogun me Kosovën dhe do të shprehë mbështetjen për përpjekjet e hyrjes në Bashkimin Evropian. Nuland e mbyll agjendën e saj në Ballkan me vizitën e saj në Kipro. Opozita e ka lënë më një në vendet e rezervuara dhe në tryezën e diskutimit ka hedhur një formulë tjetër që bazohet siç thot ajo mbi rekomandimin 88 të Komisionit Venecias. Ky hap vjen si përpjekje për të gjetur konsensus për reformën në drejtësi. Mbi formulën e propozuar si zgjidhje, Basha informoi aleatët në opozitë dhe grupin parlamentar, por sipas tij, prej më shumë se 17 ditësh, majoranca refuzon çdo përgjigje dhe argument mbi të. Partia Demokratike është tërhequr nga vendet e rezervuara dhe prej 17 ditësh ka propozuar një formulë të re, bazuar në parimin e rekomandimit 88 Komisionit të Venecias për konstituimin e 4 institucioneve të reja kushtetuese në kuadër të reformës në drejtësi. Ky propozim ende nuk ka prodhuar konsensus mes palëve, ndërsa kryetari opozitës Lulzim Basha thotë se majoranca nuk ka dhënë ende asnjë përgjigje. Partia Socialiste dhe përfaqësuesit e Partisë Socialiste jo vetëm refuzojnë kompromisin e ofruar nga opozita, por po kështu refuzojnë të paraqesin me shkrim apo me gojë argumentet se pse kjo zgjidhje në pikpamjet e tyre është e papranueshme. Demokratët nuk dhanë detajet e ullësishme mbi propozimin e tyre, por kryetari Lulzim Basha informoi në mbledhje të ndara grupin parlamentar dhe aleatët në opozitë, ku surprizisht e pjesëmarrje e demokristianit Ndërndoka, i cili më herët kishte deklaruar largimin nga koalicioni opozitar. Ora News mësoi se formula e propozuar nga opozita synon ngritjen e një komisioni ad hoc me 12 antar, 6 majorancës dhe 6 opozitës. Ky komision merr listat e kandidatëve, të cilat sipas ekspertëve demokratë nuk propozohen dhe as verifikohen nga partitë, edhe çdo antar deputet
voton në mënyrë të fshehtë për një emër. 12 emrat e votuar i kalojnë parlamentit për miratim me një shumicë prej 2/3. Kandidaturat ofrohen në bazë të kritereve, ndërsa filtrohen nga një trup prej 3 anëtarësh të gjykatës kushtetuese të zgjedhur me short. Formula e re i heq operacionit ndërkombëtar të monitorimit të drejtën e parashikuar në draftin aktual, ku në rast të dështimit në parlament të emërimit të anëtarëve, ndërkombëtarët hartojnë një listë me emra, të cilët presidenti i hedh në një short publik. Emrat e përzgjedhur cilësohen të emëruar më një herë, por a mund të jetë pikërisht roli i operacionit ndërkombëtar të monitorimit në këtë proces një pikë ndarëse mes palëve? Opozita nuk ka vendosur asnjëherë që operacioni ndërkombëtar i monitorimit ketë kompetenca që nuk jep Venecia. Ne kemi qenë dhe jemi për kompetenca që Venecia i njeh komisionit apo operacionit ndërkombëtar të monitorimit dhe për këto kemi qëndruar do të qëndrojmë deri në fund. Mungesën e përgjigjes prej 17 ditësh, Basha e lexon si refuzim të kryeministrit Edi Rama, i cili sipas tij nuk e do reformën, ndaj refuzon çdo rrugdalje. Fine, don't ja lër Partisë Demokratike, don't ja lër opozitës. Ndërkohë që bën lojën e tij dyfisht. Ndërkombëtarve i thotë unë jam gati të votoj çfarëdo që propozohet, opozitës i refuzon propozime logjike në përputhje me 88-ën pa i dhënë asnjë arsye. Majoranca mohoi të ishte në dieni për propozimin e fundit Partisë Demokratike për paragrafin 88 Komisionit Venecias. Në përfundim të mbledhjes Komisionit Posaçëm për reformën e drejtësi, deputetja Vasilika Hysi mohoi të ketë dieni, por paralajmëroi se shumica nuk do të pranoj formula që nuk gjende në rekomandimet e Komisionit Venecias. Hysi tha se shumica mbështet rolin e operacionit ndërkombëtar të monitorimit si filtër e gjyqtarëve dhe prokurorëve që do të shërbejnë në sistemin e drejtësisë, për të cilin opozita thotë se shkel sovranitetin e shtetit. Majoranca është shfaqur e surprizuar për propozimin e fundit të Partisë Demokratike për paragrafin 88 Komisionit të Venecias. Deputetja Vasilika Hysi mohoi që Komisioni i Posaçëm i reformës në drejtësi të kishte marrë një formulë të re nga opozita, por paralajmëroi se shumica nuk do pranoi formula që nuk gjende në rekomandimet e Komisionit të Venecias. Unë tani për jush po e dëgjoj këtë propozim të Zotit të Basha, i gjithë procesi i negociatave nuk duhet jetë negocim, jashtë atyre strukturave për cilat duhet negocion. Por do doja dhe uroj shpresoj që kolegët e opozitës kuptojmë që zgjidhjet e problemeve të cilat do të cilin pavarësinë e gjyqësorit, për atë që në themi balancim, kontrol dhe balancim të mos jenë pjesë e lojrave të politikës. Majoranca duket se u gjete pa përgatitur për këtë lëvizje të opozitës, pasi kryetari i Komisionit për Reformën në Drejtësi Fatmir Xhafaj kishte deklaruar se demokratëve brenda këtyre ditëve do t'u ofrohej një formulë re. Deputetja socialiste nuk zbuloi formulën, por u tregua optimiste për një mundësi konsensusi përpara 10 korrikut, kur pritet që në Shqipëri të vijë për një vizitë zyrtare zëvendës ndihmës sekretari amerikan e shtetit Victoria Nuland. Konsensus mbi bazën e parimeve të standardeve, sepse po shikoj që lëvizin nga një platform tjetër. Opozita në propozimin e saj sugjeron që operacionit ndërkombëtar të monitorimit të hiqet roli filtrues i gjyqtarëve dhe prokurorëve, por deputetja Hysi ishte e prerë. Lidhur me rolin e misionit, ai është konform ndryshimeve që ne kemi kaluar në projektin për ndryshimet kushtetuese. Por politika pritet që të përfshihet në diskutime për një propozim të ri të ardhur nga misioni Euralius për shfuqizimin e nenit 113 dhe 115 të kodit penal që mundësojnë legalizimin e prostitucionit në Shqipëri. Qose është bërë këndryshim, unë tani po e mësoj nga ju, është një çështje që ne kemi debatuar dhe shumë kohë më parë, kur t'i vikohet, ju do keni, besoj edhe unë të premtoj që do të bëj një prononcim nga ana ime. Ish kryeministri Tony Blair ka shprehur pendes për përfshirjen e Britanisë në ofensivën amerikane në Irak në vitin 2003, menjëherë pas raportit të mbushur me kritika ndaj tij. Pavarësisht të keqardhjes, Blair mbrojti vendimin e tij për t'u bashkuar luftës në Irak, duke shtuar se bota është më e mirë pa diktatorin Saddam Hussein. I den se terrorizmi i sotëm ka origjinë luftën e 2003-shit në Irak, ish kryeministri e hodhi poshtë kategorikisht. Ish kryeministri i Britanisë së Madhe Tony Blair deklaroi se ka ndier dhimbje dhe keqardhje për luftën e Irakut, por mbrojti vendimin e tij për t'u bashkuar ofensivës amerikane në Irak në vitin 2003. Deklarata e Blair vjen në përgjigje të kritikave të ashpra ndaj tij në raportin e publikuar më herët mërkurën pas 7 vitesh hetim të luftës së Irakut. There was no secret commitment to war. Intelligence was not falsified. Vlerësimet e inteligjencës të bëra para se të niste lufta rezultuan të gabuara, pasojat dolën shumë të rënda, marrëmiqësore, më të gjata dhe më të përgjakshme nga çfarë mund të kishim imagjinuar. Për të gjitha këto u shpreh keqardhje, pikëllim, pendes dhe kërkoj ndjes.
Blair pranoi të gjithë përgjegjësinë e vendimit për t'u bashkuar luftës, por hodhi poshtë argumentin se terrorizmi i sotëm ka ardhur si pasojë e luftës asaj kohe në Irak. Ai gjithashtu tha se bota ishte një vend më i mirë pa diktatorin irakian Saddam Hussein. Familjet e ushtarëve britanik të vrarë në Irak thanë se ju nevojitet kohë për të shqyrtuar raportin, duke mos përjashtuar mundësinë e nisjes së procedurave ligjore për të nxjerrë ish kryeministrin përpara drejtësisë. Hetimi i drejtuar nga Sir John Chilcot ka nxjerrë në përfundim të tij kritika të shumta për ish kryeministrin Tony Blair. Në një konferencë të mbajtur për mediat, Chilcot deklaroi se qeveria e tërshme mori vendimin për të sulmuar për krah Shteteve të Bashkuara në një kohë kur lufta nuk ishte opsioni vetëm. Më tej, Chilcot kritikoi Blair për bindjen e verbër që tregoi mbi informacionet e agjensive inteligjente në lidhje me posedimin e armëve të shkatërimit në masë nga ana e Irakut. Në bazë të ligjit ndërkombëtar, rrëzimi i një regjimi mund të justifikohet vetëm me ndërhyrjen për vetëmbrojtje. Ndaj, armët e shkatërimit në masë u përdorën si një motiv nga presidenti amerikan George Bush për të ndërhyrë atje. Dania ka nisur të ndjejë efektet e para negative të daljes nga Bashkimi Evropian, teksa moneda pound ka shënuar nivelin e saj më të ulët në 31 vitet e fundit krahasuar me dollarin amerikan. Një pound është këmbyer me 1.27 dollar, duke regjistruar kështu një rënje drastike me 14% që prej shpalljes së rezultatit të referendumit. Gjithashtu, moneda britanike ka shënuar rënje me 0.5% në raport me euro. Moneda britanike pound ka shënuar nivelin më të ulët në 31 vitet e fundit, duke shqetësuar edhe njëherë ekspertët e ekonomistë në lidhje me pasigurinë që ka shkaktuar në këtë sektor dalja e Mbretërisë së Bashkuar nga BE-ja. Për një moment një pound këmbej me 1.27 dollar, por shënoi sërish rritje duke u ngritur deri në 1.29 dollar. Analistët kanë fajsuar paralajmërimet e Bankës së Britanisë, e cila një ditë më parë lajmëroi se efektet e para negative të sasht të quajtur çështjes Brexit ka nisur të bjen edhe mbi ekonominë, që prej shpalljes së referendumit poundi ka shënuar rënje me 14% në raport me dollarin amerikan, ndonë si jo në mënyrë kaq flagrante. Poundi është dobësuar me 0.5% edhe në raport me euron, niveli më i ulët ky që prej 2013-s. Të gjitha këto shifra përkthehen në humbje të konsiderueshme në radhë të parë për ekonominë e Britanisë. Megjithatë, ekspertët paralajmërojnë se efektet ekonomike të Brexit do të përçohen përmes një efekti domino edhe në radhët e vendeve të tjera të botës. Rënja e poundit ka dëmtuar edhe bursat europiane, të cilat patën humbje të konsiderueshme që prej shpalljes së rezultatit. Pasiguria e krijuar në tregjet globale është pasqyruar edhe tek investitorët, të cilët kanë të kurur ndjeshëm investimet. 6 vite burgim ka vendosur gjykata Afrikës së Jugut për atletin para olimpik Oscar Pistorius, i cili akuzohet për vrasin e të dashurës së tij Rivastikem në shkurt të vitit 2013. Ndërkohë, organe gjyqësore bën me dije se si mbrojtja, ashtu edhe prokuroria do të kenë të drejtën e apelimit vendimit. Gjyqtarja e çështjes arsyetoi se një sër e thanash letësuese, si rehabilitimi dhe pendimi i autorit e ndihmua 29-vjeçarin të shpëtojë dënimit prej 15 vitesh burg. In the result, the sentence that I imposed on the accused for the murder, dolus eventualis, of the deceased, that is Riva Steenkamp, is 6 years imprisonment. Atleti paraolimpik nga Afrika e Jugut, Oscar Pistorius, është dënuar me 6 vjet burgim mbi akuzën e vrasjes së ishte dashurës së tij Riva Steenkamp në vitin 2013. 29-vjeçari është dërguar më njëherë në burg, ndërkohë që bëhet me dije se prokurorët dhe avokatët e tij mund të apelojnë vendimin e gjykatës. Prokuroria kishte dërguar 15 vjet burgim për Pistorius, ndërkohë që përfaqësuesit e tij ligjor pretendojnë se ai është i pafajshëm. 29-vjeçari qelloi për vdekje ishte dashurën e tij Riva Steenkamp në shkurt të vitit 2013. Ky e fundit mori 4 plumba teksa u qellua gjatë kohës që ndodhej në tualet. Pistorius e ka pranuar se ka qenë ai personi që qelloi mbi të dashurën e tij, por ka deklaruar se në ato momente nuk e dinte se kush ndodhej në shtëpi dhe mendoi se bëhej fjalë për një grabitës që ishte futur në banesë. Në seancën që zgjati afro një orë, gjykatës ja theko Zail Masipa arsyetoi se një sër rrethanash lehtësuese si rehabilitimi dhe pendimi i autorit kanë bërë që 29-vjeçari të shpëtojë dënimit prej 15 vjetësh që parashikon legjislacioni vendas për vrasjet. Deri më tani, Pistorius ka kryer një vit burg dhe pritet të kryej 5 të tjerë, në rast se nuk do të ketë apel nga palët. Të pranishëm në seancën gjyqësore ishin edhe prindërit e modeles së ndjerë, Riva Steenkamp.
Prokuroria e Krujës ka vijuar sekuestrimin e të gjitha provave shkresore për të përcaktuar përgjësin për ngjarjen e Rinasit, ku grabitja e pak ditëve më parë ka vënë në pikpyetje sigurinë të vetmin aeroport ndërkombëtar në vend. Prokurorët janë në pritje dhe të planit të masave që policia e shtetit ka marrë pas ngjarjeve terroriste në Turqi. Prokuroria e Krujës ka vijuar dhe gjatë ditës së sotme mbledhjen e provave shkresore në lidhje me ngjarjen e pak ditëve më parë në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, ku tre personat armatosur hynë në pistë dhe grabitën një sasi të konsiderueshme valute. Zgjerimi rrethit të hetimeve për përgjegjësitë institucionale në lidhje me ruajtjen e sigurisë në këtë territor të rëndësisë së veçantë ka bërë që grupi hetimor i cili përbohet nga dy prokurorë dhe 7 oficerë të policisë gjyqësore, të urdhërojnë aviacionin civil, Ministrinë e Transporteve, Ministrinë e Brendshme e kompanitë private të sigurimit të aeroportit për t'i vënë në dispozicion kontratat rregullore me të cilat operojnë në këtë territor, nga ku janë përcaktuar dhe ligjërisht dhe përgjegjësitë e secilit institucion. Gjithashtu në dispozicion të organit akuzës janë vënë dhe kontrata e bankës private me kompaninë Nazeri 2000 për shoqërimin e vlerave monetare, si dhe njësër dokumentash të tjera të cilat janë duke u verifikuar nga grupi i hetimit. Por ende në duar të organit akuzës nuk është vënë deri tani plani i masave që policia kishte marrë pas akteve terroriste të ndodhura në Turqi. Ndërkohë në prokurorinë e krimeve të rënda është zhvilluar një analizë për ngjarjen, ku ka qenë të pranishëm dhe drejtues të policisë së shtetit. Ministri i Transporteve Edmond Agjinasto ka folur për herë të parë në lidhje me grabitjen e ndodhur në aeroportin e Rinasit. Kreu i Transporteve nuk pranoi të jap detaje në lidhje me përgjegjësitë për mbrojtjen e aeroportit dhe as nëse do të ketë një rishikim të kontratës me koncesionarin. Ai u mjaftua vetëm duke thënë se çështja është në hetim dhe se hetimi do zbuloj përgjegjësit dhe se do të vendoset nëse mund të ketë një ndryshim të marrëveshjes me koncesionarin. Pas debateve mbi përgjegjësinë e ruajtjes së sigurisë në aeroportin Nën Tereza, ministri i Transporteve Edmond Agjinasto u tregua i rezervuar kur u pyet mbi institucionin që duhet të përgjigjet për sigurinë. Zyrtari i lartë i qeverisë ja besoi këtë përgjigje rezultatit të hetimeve. Po ashtu në lidhje me rishikimin e marrëveshjes me koncesionarin, ministri Agjinasto u shpreh se ndryshimi i kontratës mund të bëhet vetëm pas rezultateve të hetimit. Ministria e Brendshme gjithashtu ka thënë që jemi në një proces hetimi. Dhe ky proces hetimi do të shikojë të gjithë përgjegjësitë institucionale, të gjithë faktorëve që lidhen me sigurinë në aeroportin Nën Tereza të Tiranës. Kështu që në përfundim të këtij hetimi, sigurisht të gjithë ata që janë përgjegjës do të përgjigjen si bazë detyrave funksionale që kanë. Ndërkohë, policia e shtetit dhe Tirana International Airport vijojnë përplasjet në distancë në lidhje me përgjegjësinë institucionale pas grabitjes së një sasie valute në aeroport, e cila po transportohej fizikisht. Nga ana e saj, prokuroria ka zgjeruar rrethin e hetimeve, duke përfshirë edhe institucionet të cilat kanë patur dieni për problematikën në aeroport. Më 8 dhe 9 Korrik, NATO mbledh samitin e radhës në Varshavë që do të dominohet nga çështjet e terrorizmit dhe sigurisë. Ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli tha se gjatë punimeve dy ditore do diskutohet edhe për misionin e Shqipërisë në Afganistan, por edhe për raportet aleancës me Rusinë. Ndërsa prezantoi agjendën e samitit, Kodheli foli edhe për grabitjen në Rinas, duke nënvizuar se via kufitare e aeroportit nuk duhet të lihet në dorë të rojeve private. Çështjet e sigurisë në rajon dhe botë, por dhe rreziqet që vijnë nga vendet e lindjes, do të jenë pikat kryesore në të cilat do të fokusohet samiti i NATO-s, i cili do të mbahet në Varshavë të Polonisë me praninë edhe të krerëve të shteteve anëtare. Ministra e Mbrojtjes Mimi Kodheli, ndërsa publikoi agjendën e samitit, tha se pjesë e diskutimeve do të jetë edhe misioni i trupave shqiptare në Afganistan, si dhe problemi i refugjatëve. Mënyra si do të qaset ky rrezik, sigurisht që do të ketë një diskutim 360 gradë të strategjive, cilat do të mundësojnë një rritje të sigurisë, rritje të mbrojtjes kolektive, menaxhimit situatave të krizave, të cilat për çdo ditë dhe më tepër për fat keq bëhen prezant. Kodheli, që zhvilloi një bashkëbisedim me gazetarët, tha se në samitin e Varshavës Shqipëria do të lobojë dhe ofrojë mbështetjen e saj për anëtarësimin e Kosovës në NATO. Mbështetësit më të mëdhenj janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Shqipëria sigurisht los një rol të rëndësishëm, sepse los një rol, le të themi, supervizori të kësaj rruge që Kosova duhet të ndjekë. Ndërkohë, Kodheli nënvizoi se gjatë samitit do diskutohet dhe për marrëdhëniet e aleancës me Rusinë, të cilat aktualisht janë në një pikë kritike. Një kryetem, cila do të jetë qasja e vendeve NATO në raport me Rusinë, cila do të jetë mënyra e mbrojtjes kufive NATO, po dhe më shumë se kaq, cilat do të jetë mënyra se si vendet NATO do të rrisin kapacitetet mbrojtëse të Ukrainës, dhe cila do të jetë mënyra, dhe sa i shpejt do të jetë kjo, e uljes në tryez
me Rusin për diskutuar çështjet madhore globale të sigurisë. Ministra e Mbrojtjes Mimi Koderi u pyet dhe për grabitjen e rinas. Sipas saj, rrethimi i aeroportit është një vijë kufitare dhe përpasoj nuk duhet të ruhet me roje private. Vijë kufitare do të thotë, nuk e di nëse duhet të ishte lënë në vite me roje private. Me gjithë respektin për gjithë ata që e bëjnë këtë punë, por unë besoj që kalimi një vijë kufitare mbart me vete edhe disa elemente tjerë. Polumbarët e Reneas kanë bërë të mundur nxjerrje nga liçeni i shkopetit automatit të dytë që u evidentua gjatë kontrollit të kryer ditën e djeshme në thellësi 26.5 metra. Automati është i tipit Benz 2500, ngjyrë bardhë me targat verdha AB220T. Në vendngjarje ndodhet grupi hetimor i kryesuar nga prokurori Rethit Mat. Nga kqyrja paraprake rezulton se ky mjet nuk ka shumë kohë që ka qëndruar në ujë. Policia e Dibrës gjatë ditës së djeshme tha se në liçenin e shkopetit ishin dy makina në thellësi 18 dhe 25 metër, ku dje u nxor vetëm njëra prej tyre, ajo që ishte hedhur aty kohë më parë. Në lidhje me mjetin e nxjerr sot nga liçeni, policia sqaron se është denoncuar i vjedhur së bashku me targat. Sipas policisë, mjeti përkiste shtetasit me inicialet NA nga kolonja e Lushnjës. Ky shtetas ka bërë kallëzim në Komisariatin e Policisë Lushnjë në datën 14/2/2016, se i kanë vjedhur para lokalit të fshatit gjatë natës automjetin e tij taksi. Gjykata arbitrazhi sportiv ka lënë në fuqi vendimin e UEFA-s për të pezulluar për një vizë Skënderbeun nga kompeticionet europiane. Kasti refuzoi apelin e përfaqësuesve të klubit korçar, duke bërë që Skënderbeu të jetë klubi i parë shqiptar që dënohet për trukim rezultatesh. Ndërkohë UEFA ka konfirmuar se Bardhë Kuqe do të zëvendësohen në këtë kompeticion nga Partizani. Gjykata arbitrazhi sportiv vendosi të lindë në fuqi verdiktin e Komisionit të Disiplinës dhe Etikës në UEFA, i cili përjashtoi nga çdo kompeticion europian klubin kampion të Shqipërisë Skënderbeun. Lozana refuzoi apelin e përfaqësuesve të klubit korçar duke mos prekur asgjë nga vendimi i qeverisë europiane të futbollit, që pezulloi për një vit Bardhë Kuqe, duke i cilësuar përgjegjës për trukimin e ndeshjes me Crusaders në eliminatorët e Ligës së Kampioneve edicionin e shkuar. Në këtë mënyrë Skënderbeu u bë klubi i parë shqiptar që dënohet për manipulim rezultatesh. Fillimisht u mendua se Ferencvaroshi do të ishte kundërshtari i korçarëve, do të kualifikoi automatikisht. Por UEFA ka dalë një komunikat zyrtare ku i ka hapur dyert e Ligës së Kampioneve Partizanit, të kujt do të përballeshin në takimin e kthimit me Slovan Bratislavën të njëjtën në Europa League. Por institucioni drejtuesi i futbollit europian ka vendosur që ekipi slovak të kalojë në raundin tjetër dhe Partizani të zëvendësojë Skënderbeun në Champions League. Takimi i parë do të luhet më 12 ose 13 korrik në Tiranë, ndërsa sfida e kthimit do të zhvillohet në Hungari më 19 ose 20 të po këtij muaji. Më herët klubi i Kuq kërkoi zyrtarisht nga Federata Shqiptare e Futbollit të merrte masa ndaj Skënderbeut pas vendimit përfundimtar të kasit. Megjithatë duhet theksuar se pezullimi ka ardhur për ndeshjet e zhvilluara në kompeticionet europiane dhe jo në kampionatin shqiptar.